Këshilli Bashkiak i Pukës ka zhvilluar mbledhjen e tij të parë konstituive e dal nga zgjedhjet e 14 majit, ku kryetari i këshillit u zgjodhi Eduard Gjoka i Partisë Socialdemokrate dhe zëvendës kryetar u zgjodhi Enver Sulejmani nga Fronti i Majit. Pas shpalljes së vlefshmërisë së mandatit, kryetari i zgjedhur i Bashkisë së Pukës Rok Dodaj bëri betimin para këshilltarëve të kësaj, ftoi ata të bashkëpunojnë në të mirë të zonës së Pukës. Bien binum se me mua kryetar bashkie do të jetë vetëm një bashkëpunim. Bashkëpunimi për të mirën e qytetarëve të Pukës. Kryetari i ri i Bashkisë së Pukës Rok Dodaj shoqëruar nga përfaqësuesit e lartë të koalicionit Bashk Fitojnë Flamur Noka, Belin Kliçi, deputeti Ludovik Hasani u drejtuan zyrës së bashkisë. Noka tha se fitoria Pukës do i prijë fitores në gjithë vend. Tashmë është dita që Puka dhe fusharësi të shpërndajnë një sinjal në gjithë Shqipërinë që pushteti i qytetarëve po vjen dhe do të vijë. Zgjedhjet lira dhe të ndershme, respekti votës lirë është shenjtëri për këtë shoqëri në rrugën e tij përpara për zhvillim, në rrugën për përparim dhe demokracinë në këtë vend. Këshilli Bashkiak i Pukës përbëhet nga 15 këshilltar. Forca e parë është Partia Socialdemokrate me 4 këshilltar, 2 këshilltar Partia Socialiste, 2 këshilltar Alianca Arbore Kombëtare dhe nga 1 këshilltar Koalicioni Bashk Fitojnë, Partia Demokratike, Fronti i Majit, Balli Kombëtar, Demokracia Sociale, Frymarrja Demokratike dhe PADSH. Gjithashtu në këtë mbledhje u zgjodhi edhe kryefaqësuesi i Bashkisë së Pukës në Këshillin e Qarkut Shkodër, ku me shumicë votash u zgjodh Dritan Hasani, Aleancës Arbore Kombëtare.